Miqë të Publial, përshëndetje. Jemi këtu për t'ju njohur me horoskopin ditor, përkatësisht për datën 29 tetor 2022. Na ndiqni në Publial. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Dashi. Për ju të dashur dashë është koha që të shpenzoni me miqtë diçka të rëndësishme për mirëqenien tuaj social dhe shoqërore. Nga krahu tjetër do të bëni një punë të shkëlqyer për të kaluar një pengesë financiare të vogël. Në vend të qëndrosh prej një zhvillimi apo problemi, lejo që të dashurit e zemrës të të mbushen me gëzim. Demi. Jeni të vendosur të ndiqni një qëllim në karrierën tuaj dhe pse partneri ju kundërshton. Gjysma juaj mund ta ketë vështirë të mësohet me ndryshimet. Nëse pranoni punën të ëndërruar prej kohësh, të mund ta realizoni për vetëm pak kohë. Binjakët, bëni një udhëtim, e kështu që do t'ju sugjeronte edhe një doktor për të realizuar në një botë sentimentale më të qetë. Kohët e fundit keni punuar gjatë gjithë kohës, jeni lodhur tepër shumë. Nëse vazhdoni të punoni me këtë ritëm, keni përpatur probleme shëndetësore. Gaforrja. Një marrëdhënie e ngushtë është një burim i fuqishëm i forcës. Pa marrë parasysh se çfarë pengesash mund të dalin përpara, me ndihmën e partnerit, do t'ja dilni. Mos e ignoroni më njëherë vëmendjen për një admirues nëse jeni biçar. Luani. Nëse doni të mbështesni partnerin, mos lejoni që familja t'i kritikojë atë. Atëherë, gjë e rëndësishme është qoftë qëndruarit neutral, nuk do të ishte një gjë e mirë. Kur vjen puna për të zgjedhur, duhet të mbështesni vetëm gjysmën tuaj. Një i afërm që kundërshton dashurinë tuaj është duke sjell probleme për jetën tënde. Virgjëresha. Jeni jashtë zakonisht tepër produktiv. Të punosh sa për 2 persona, do të tërhesh patjetër dhe shumë persona të tjerë. Pas disa kritikave që keni marrë kohët e fundit, ato do të nisin me lavdërime për punën tuaj prestanse. Mos harroni. Peshorja. Mos keni turp për të shprehur dëshirat tuaja romantike. Nëse dëshironi të shihoni një darkë në dritat e qerive, bëjeni. Po prisni për një udhëtim të këndshëm, rezervo me një herë biletën. Akrepi. Shfrytëzojeni këtë ditë për të mbushur shtëpinë me ushqime dhe gatime tepër të mira. Ndërkohë që shtëpia ngopet dalë-ngadalë me aromë të mirë, do të përjetoni një ndjenjë të thellë të paqes. Kohët e fundit jeni shqetësuar për probleme të vogla që as nuk e meritojnë të zënjë vëmendjen tuaj. Shigjetari. Dalo duke i thënë vetes se nuk je mirë me financat. Bërja një kursi për menaxhimin e financave do t'ju suportonte të bëni zgjedhje më të mira rreth shpenzimeve dhe kursimeve. Një instruktor i mirë do t'ju mësojë të krijoni një buxhet që reflekton mbi mirësinë. Bricjapi. Ju keni një shans për të rritur të ardhurat tuaja, por kjo do të përfshi punën me njerëz të pakëndshëm. Situata do të jetë e përkohshme. Prano këtë detyrë duke e ditur se nuk do të jetë tepër e lehtë. Ujori. Nuk ka asgjë të keqe nëse dëshira nga të tjerët do të jetë më e madhe se ju për të ngritur veten tuaj. Ju keni shumë admirues të dashur ujor, dhe pse në punë nuk keni respektin që meritoni, ata e dinë ta vlerësojnë mirë sinqeritetin tuaj. Peshqit. Do të jeni më të hapur dhe më intuitiv se zakonisht në lidhje me shumë situata. Nëse e gjeni veten duke menduar për dikën që gjithë ditës, bëjeni një telefonat më mirë përpara se të jetë kohë. E të paktën që ka shprehur astrologu italian Paolo Fox. Njeriu për të cilin ju komendoni mund të ketë një lajme të rëndësishme për të ardhmen.